Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli nuk u hapi as sot dyert e teatrit Petro Marko, por kjo si pengoi këshilltarët socialist që mbledhjen e thirrur prej tyre ta improvisonin jashtë tij. Një tavolinë dhe karrike e kishin rezervuar edhe kryetari që më herët i kishte njoftuar se nuk mund të marrë pjesë për shkak të agjendës. Përplasjes mes kryebashkiakut të Vlorës dhe këshilltarëve socialistë nisën pas mosmarrveshjeve që Leli pati me kryeministrin Edi Rama. Sipas raportimeve mediatike, shkak për këtë është bërë refuzimi nga Leli që të linte punën si kryebashkiak për të garuar në zgjedhjet e përgjithshme për të bërë deputet. Këshilltarët socialistë kanë kërkuar disa herë mbledhje me pretendimin se Leli duhet të jap llogari për punët e pabëra në qytet, mbledhje që janë cilësuar nga media si gjyqje publike që janë refuzuar nga Leli me pretekstin se grumbullimet nuk lejohen për shkak të situatës së pandemisë. Ai ka kërkuar që mbledhjet të zhvillohen online, ndërsa nga ana tjetër këshilltarët nuk kanë pranuar.